Tirana, kryqyteti i Shqipërisë, kryqyteti i parë i Evropës që është duke shliruar nga partizanët e vetë. Pushtusit i Gjerman të Gruparmatës E të Ballkanit vazhdojnë të tërhiqen me ngut nga Shqipëria. Forcat gjermane që kanë mbetur në kryeqytet kanë zënë hyrjet e daljet e tij dhe sundojnë arteriet më të rëndësishme të qarkullimit. Ato kanë minuar rrugët dhe ndërtesat kryesore dhe para se të largohen kanë ndërmend të hedhin në erë kazermat, centralin elektrik, bashkinë, ministrit, burgun e vjetër, postën, radiostacionin. Në orën 6 të mbrëmjes të datës 24 tetor, brigada e parë sulmuese fillon sulmin për shlirimin e Tiranës. Forcat e shumta të brigadave të tjera partizane kanë synim shlirimin e kryeqytetit. Brigadat vazhdojnë për disa ditësh luftimet drejt qendrës së qytetit. Midis forcave të brigadës është kënjësit, i cili ka marrë urdhër që të pushtoj radiostacionin shtetëror. Gjatë gjithë mazditës së djeshme, dhe pastaj pothuaj gjatë gjithë natës, njësiti duke përparuar nga dal, rrugicë më rrugicë, midis fortinove gjermane, dhe duke lënë pas një qurmë të përgjakur, i është afruar brinjazi bulevardit Mussolini, gjersa më në fund, ka dal në krahun e ti të majtë, ku ka zënë pozicion. Lirim popullit. Shikon antenën e radiostacionit? Ku? Ja, atje. Po, tani shikoj. Pse imblet buzë, duke ta mbushin syn? Aha, s'ma mbushin. Një shtëpi me ca tela për sipër.
Nuk më besohet që kjo shtëpi është më e rëndësishme në këtë bulevard. Ke të drejtë. Po të kishte përsipër ndonjë mullar me kasht, edhe ndonjë lop duke kullotur aty ndryshonte punën. Ixhaven. Do të besohet kur shoh se çka sapan do të bëhet për marrjen e kësaj ndërtese. Gjuna që mu thyën, Suzet. Nuk e kuptoj përse e ka që të rënditur. Vepra jote që ndronë jashtë kohës. Në fund fundit ti e shkrimtar neutral. Unë nuk i kam rënë njërë gjoksit duke umburru që vepra ime që ndronë jashtë kohës. Për kundrazi. Me gjitha të Nadal ka që dhe kjo s'mjafton. Koa jon, koa juaj, koa e tyre. Po ajo është një drejtë që e mori, duam apo nuk duam ne. Do të jetojmë në një kohë dhe do të vdesim në një kohë, të gjithë së bashku. Miq e dhar miq. Neutral. Të mos e dëgjoj më atë fjalë. Kurse mua më duket se kjo pozita jon është më fatlumja. Unë do të thosha më fatkeqja. Ti sot më kundërshton për gjithçka. Mjaf, nuk dua të dëgjoj më. Ashtu? Mos ndoshta duhet edhe ti ki fare? Bëj ç'të duash, vetëm mos fol më. Maskara. Maskara. Ju flet Tirana. Po japim lajme. Shikon atë palatin atje? Po. Ati më duke se e bërdas me mbretit zog. Jo, more. Qështë ajo grua? Qënu ka këj bulevard? Piku është martuar mbreti. Radio stacion. Grasi kjo. E morë visht? U e mërova spikër e kryesore e Radio Tiranës. Vërtet? Urime. Sikur nuk të bëj qefi. Për kundrazi. A je ftuar pas nesër në dasëm në mbretit? Po. Edhe unë.
Do të shihemi atje. Ajo e mësoj gjuhën Shqipe për 3 muaj. A i ka filluar që doshit? Jo, as pak. Êshtë po a i pari. Me gjitha të kur ishte thjesht presidenti Republikës, nuk më ka pëlqyer më tepër. Mos doni të thoni se ju ka pëlqyer më shumë kur ka qenë minister i punëve të brëndshme. E pse ju? Atëherë ish vetëm 24 vjeç. A? Ti Adrian flet për vdekjen me lehtësi sepse e ke siguruar pa vdekësinë, kurse neve të tjerëve, vdektarëve të zakonshëm, ajo na trëm. Urdhërone. Juve ju dëgjojmë për natë. Nuk do të ishte keq edhe të ushinim për natë. Më falni. Është tam ideja, nëmi. Gruaja më e bukur e mbretërisë. Kam dëgjuar se ajo ka qenë një nga kandidatet për të martuar me mbretin. Sonte duket e pikluar. Për këtë grua kam lexuar shpeshherë lajme në kronikën mondane. Besoj se për shumicën e tyre ke lexuar lajme. Po. Unë shpeshherë flas për to në radio. Është natyrshme përderisa ai është radiostacion mbretëror. Radio stacion mbretëror. Po ti përse fletë se ku je jashtëm në këtë punë? Ti gjithashtu je bashkëpunëtor i radio stacionit. Çdo javë ke rubrikën tënde, apo s'është kështu? Patkesisht, po. Sikur ti të mos ishe bashkëpunëtor i radio stacionit, ne ndoshta nuk do të njiheshim bashkë. Komas në kanë diktuar, komandant. Tu është shënuar gjithçka për këtë bulevard. Historia ti dhe krimet e ti. Është e vërtet që tek ai pallati ati është martuar mbreti Zog? E vërtet është. Qeni biri qeni. Bushta, shhh, të lërë dëgjëm. Këtë të djosh, atë? Të lundë me të aliu. Qenë këtë rimi matë kundë një sopë kutije. Nuk rri unë të djosh se që thot ajo bushta. I fut një plumë mundë të samës, ja që i bëj! Të një mërin të regojë nesë ose pas nesë kur të filloj lufta, ja atje. Nuk thash se si e të rim. Që e të rim bile në nga njëheri marë, këte e dim të gjithë. Por kjo këtu nuk ka faj. Ashtu si mund të thot fjalë të këqija, mund të thot dhe fjalë të mira. Sepse komandohet nga larkë, shpirti i saj është atje. Ky zë dëgjohet kudo në përbot. A i duhet ishte zëri Shqipëris, por që do. Shqipëria akoma nuk e ka zërin e saj të vërtet. Shqipëria e ka zërin bubullim, por as një radiostacion nuk e shpërndan atë zënë përbot. Prandaj, në kjo pikpamja ajo është e pagoj. Ja, këtë do të bëjmë ne këto ditë. Jo të luftoj me kutira. Por të marim radio stacionin, që ta bëjmë Shqipërinë me gojë, me zërin e saj të vërtet. Që m'ke dhe një tjo, komisar? Do më thëmë, këndo mu zxerët e Metaliu nga kompanije parë. Ska gjithë serioze, profesor. Metaliu pati një keq kuptim me aparat një radios. S'kam parë në një makinë të eskëshu. Do jetë në një makinë pasanikësh. Pritë kur na futen turi.
po ka përcen sheshin një siti që do të puftoj bankën. Ata janë. Pas milingitit që kaloi, nuk e mban më mirë vendin e kopësh ku ka groposur Florind. Do të pendohesh. I tha jo baroni Schwarz. Kopështi është bërë tërë vrima vrima nga kërkimit e sajnë. Si da qoftë bankat e Zvicrës, ato janë vetë një garanci në këtë katrahur. Do të pendoheni! Përsërit i baroni fjallë të sajnë. Me sa di unë Hamide Hanëm, të njëtën fraze keni thënë dhe kondit Ponte Corvo. Ah! Ja bërje jo dhe ratë. 13% dhe pikë. Një konjak, lutem. Asnjë santim. Si urdhëron. Nëse ju merrni makinën tuaj, dy tezet e mia atëherë ndryshon puna. Po sikur Zvicra. Puna po stërkeqet. Çfarë Zvicra? Jo, jo, asgjë. Mia 300 ta haj se na prishet gjakun, po ka një kufi çdo gjë. Vapori i fundit niset nesër mbrëmë nga Turqi. Dhe tani duan të thonë se ai do të marrë me vete dhe Hamide Hanëmi në tankun e tij. Çfarë dashuri. Po sikur ti siguroi një qerre për dy tezet e mia. Jo, kisha dëgjuar për dashnorën e gondolës. Po për dashnorën e fat Tirana. Sa do të djosh akoma misionin bumësor të lajmeve. Armata e lavdishme 21 të Rajhut ka kapërzyer kufirin e Greqisë dhe po shpejton të vijë në ndihmë trupave gjermane që po mbajnë me heroizëm legjendar Tiranën. E, si duket? A ka diktuar? Akoma jo. Po vështrojmë vazhdimisht këtej. Se shpejti ka për të filluar. Shoku komandant. Ç'është? Ka një njerëz që ka sjell çeshta te radiostacioni. Më dërguan shokët e qarkorit partis. Shokët tani legal mundon t'i kopjonin çelësat. Ndoshta do të duan gjatë sulmit. Shokët e celulës partis në radio kanë punuar mirë. Shokët ilegal kanë të drejtë. Gjatë sulmit të qelë sa mund të na hynë në punë. Se cili ka të shënuar një karton se që porta i përket. Vdekje fashizmit. Liri popullit. Më dhëmin. Më duke se këto syze nuk më bëjnë më. Po mbase nga që kanë plasur. Se mos shikoja më parë më mirë. Thank you.
saj. E inauguroj barikadën. Gati djema. Kjo pun filloj. O burra ti bijem. Sherif, hajde mbrona. Kjo që s'kam parë. Si? E ku të më shosh, gjithë kjo rrëmuj. Me gjithë të nuk kam marrë fund çdo gjë. Armata 21... Po, sa po i dëgjova lajmet. Në qofë se komunistët dërri të djeli nuk dalin në bulevardin Mussolini, fati Tiranës do të ndryshoj. Ti, do t'ikësh? Jo. E që s'ka pse t'ikësh? Ti e shkrimtari një orë, bile mund të shërbesh atyre që do të vinë. Nuk është koha për ironi. Unë nuk po bëj ironi. Ti edhe vetë di se kohët e fundit shumë intelektual janë hedhur tek komunistët. Kush edhe larg? Disa kilometra. Dali në shtabin e tyre, në periferit Tiranës. Me gjithë se... O ti shdo të bësh? Unë, naturisht. Ti e di se si më quajnë mua ta, kolaboracionist. Nuk kam kohë të dergjë me pushkatuar, me brinjë të plot pluma në një kanë drëmë. Ke dëgjuar për terrorin e kuqë? I qka kam dëgjuar? Terror rrush, terror blanche. Terror rrush, terror blanche. Në shletë shqiptosh. A i ke parë rrugizet për brinjë rrugës mbretërore? Ja. E pra do të shkosh tek partizanët? S'të marrë vesh, që shkëpiv? Mua mund të më thua shapur. Ti ishe sigurt se nuk të denoncoj. Le që s'ka kohë. Është e vërtet, s'ka kohë për asgjë. Ti e njohur. Duhet t'jesh i vlefshëm për çdo rend. Megjithse... Megjithse çfarë? Mos është pak si vonë? Le bil kaçaj, në emër të popullit të dënuar me vdekje. Kjo Fortino është qenëroj e radiostacionit. Po se dojë më të sesim do të përpara. Ta sunojmë qërë komendant. A te pëmendoj edhe unë. Qoj. Antenën!
antena! Ura u put! Ra u put! Të lumtë, Sherif, ja preve gjuhën shtrikës. Në kote kërkon Radio Tiranën, s'kam Radio Tiranën. Radio stacioni është akoma nduar Gjermanëve. E përse nuk flet atëherë? E kanë kput antenën kryesore. Unë kujtova se radio stacionin e pushton partizan. Thank you.
Fortino! Jepini djema, ja ku është! Se rruga mbretërore është bllokuar nga partizanët. Ashtu? Po kjo është mërë! Vetëm të gjithë bërën të sinë qarkë! Shiko, shiko, disa makina po këthenë mrapsht. Allah, Allah, çështë i qamet. I e i tashu, flite se sonde Tirana do t'hidhet në erë. Si duket, janë nitë të fundi që po kalojnë. Sa po ndava me një shoqen tënde? Atere, që bredh rrugve në këtu t'kun. Ale ju të kalimin në bulevardin Mussolini. Nuk e di. Nuk e beshe. Thank you.
Mama dytë. Hiqe grahun. Hiqe, hiqe grahun. Hiqe grahun. Lidhuj, krizi kuat me të aliu. Granata nuk futet. Granata nuk futet. As njerës me janë dashur një palsyze si sonte. Sonde do të sulmojmë? Po, besoj pas mesnade. Gjerman, gjenë birë qeni. Edhe syze të lasoj i ke. Që me duhesh një palsyze për sonde? Zbëdë të ndi. Ka ardhë nga shokët i qarkorit të Tiranës. Më duke se është bashkë me komisarin. Sonde do të sulmojmë. E tha vetë. Lëti. Ja, kështu ja. Që është? Është Mete Aliu, fletë për qartë në temperatura e lartë. Ti erdhi zëj. I dhëm plagë. Ullëri me Mete. Ullëri. Bomën. Bomën tjetër. Kërkoni ndonjë të njohur? Jo. Gati djema. Hajde me hajrë. Hajde nga palati tjetër.
Qyteti është akoma gjysëm i çliruar, gjysëm i pushtuar si një centaur. Luftohet e rruga mbretërore, në periferitë e Prakës, në qendër, rrotull fortinove të sheshit Skënderbejt. Janorët e fundit të robërisë së Tiranës, janorët e para të lirisë së saj. Fili leshit zi, i bardhi, i berdhi, i kuqi, i kuqremti. Nga dama maq, të asi zi. Nga asi zi, të dama maq. Ftilore, e ftilore, e ftilore, pambari. Ti, moj zonjë, që sta shofi tyrën, dhe ti atje, edhe ti tjetra, dhe ti që dridhesh, dhe ti që fytyrën ke mbuluar me velot zezë që të mos njesh, dhe ju të tjerët, njerë ju se fili po ju mbështjel të gjithave, ne eshtje si meri mangat, moj gra, do të henë një fije, fije leshi, ditë e natë do të thurë një triko për të nëzjerë buke dhe gojës. Triko për ata që ju përmbysën ju. Mjerë ju, moj meri manga. Tak furva hiç metin ayın. Jo, jo. Më mirë në varr. Ikën ka si matën. Ikën par dje, sot duhet kena rritu një Itali. Të barabar. Me broshnjarët. Me qapaqullet. Jo, jo. Po ka dhe me. Të fusi një plumë mu në zemër. Të presi një dorë. Të nxjerri një sy. Ose të dy.
po ku e gjen që të më shojnë se çdo të bëhet? Të marrin Flori, të marrin gruan. Më falni po ka edhe me. Është një reforme të mërshme, mas e keni dëgjuar. Reforma agrare. Kjo është se qështë më i zonja. Kjo është, si kjo s'ke gojun, që dhemjën të nesh, jo në një vend të ngusht, si që është gjokë si njëriut, por në 100 hektar, në 1000 hektar, të shikosh si ti presin si me gërsher, si shqien, si ndajnë me njëri tjetërin, si një zogori qenësh, tokat e mija. Qërat frikshme. Qaj, qaj Makbule, qaj, thonë se lecoj. Po që të bëmë, o zëtë, që të naprishë. Thonë se kanë dalë ca gjerat frikshme. Barikada quen. Edhe vërlaca tiken. Oh. Sherif, pse dukesh i pikëlluar? Po ja. Gjithë ditën këtu, me këta tela të vdekur pranë. Mirë the. Gjithë këta tela të vdekur. Aty. Qan ato arka që zbrazni? Janë lajme të vjetra, po i hedhim. Nga kush keni marrë urdhën? Nga askush. Këto janë lajme të gënjeshtërta. Pyesni më mirë komandantin. S'kemi që pyesim, në treqtje të vend. Sot në orën 11 paradites, i frymzuar nga qëllimi i zi për të errësuar dashurinë që populli shqiptar po i shfaqte bujarisë sovranit të tij August Victor Emanueli III, mbretit i Italisë të Shqipërisë dhe perandorit e Etiopisë, agenti i Kominternit, çifuti rus Isak Mihailov, i dërguar posaçërisht në Shqipëri për këtë qëllim dhe i maskuar me emrin Vasil Laçi, bëri atentat duke qelluar 2 herë me revolver kundër jetës së perandorit. Zoti shpëtoi perandorin August. U plagos veti në kraun e diaspora.
Ti e akoma e zbet. Lajmi u bë dhe u ribë disa herë. Atentatori është shqiptar? 17 vjeç. A nuk e kupton se ai na ka bërë atentat të gjithëve? Sa mirë që ti je shkrimtar neutral. Zotni, gjallë jeni? Sa mirë. Po lisni që të vdisje? Oh, jo, përkundrazi. Isha krejtësisht i sigurt se ju nuk do të psonit asgjë. Pse? Sepse gjatë gjithë këtyre trazirave ju keni qëndruar jashtë politikës. Tamam pozita e një shkrimtari të madh. Vërtet? Po, zotni. Ju qëndroni mbi stuhit e kohës. Dështova me të gjitha. Tani është e përvon. Shkret tjër. Nuk e kuptoj përse e ka qitë rënditur. Vepra jote që dronë një shkos. Fundit, ti e shkrimtar neutral. E, pra, dhe të shkosht të partizanët. Së të marrë vesh që shke pyëti. Dege fashizmi. Dege popull. Dege fashizmi. Liri popullit. Ka urdhër nga komanda që të mlidhet gjithë personeli radiostacionit. Ja lista adresave. Nisuni me njëherë. Me hirë ose me pahirë t'i sidhni këtu. Sapsit, pranga jam. Unë jam partizan. Si nuk e kupton ti? Se radiostacioni duhet flasë me çdo kusht. Që të flasë ai, na uron në dyrët e ti shokët më të mirë, kurse ti më bën naze. Vdekje fashizmit. Liri e popullit. Thank you.
brënda. Pusho, Lulu. Lufta ka mbaruar. Mama! Pusho. Dua të di se sa poshtë kemi rënë. Oh, sa gjëra të tmerrshme që thua. Po mbase. Mbase nuk jemi përmbysur aqsa. Pusho. Thonë se Hamide Hanamja është larguar. Futur në tankur në një oficeri gjerman. Tani do t'i marrin vesh të gjitha. Kush është rrëzuar? Kush ka mbetur? Kush? Prandaj po dal. Mama! Për t'u ringritur, në qofë se e mendon një gjë të tillë. Gjëja e parë që duhet të dish është se sa poshtë kemi rënë. Po këta drarë, që janë? Penjë, i pushkatuan gjermanët, i kishim peng prej kohësh. Ikim që këtej. Njeri më duk si Aleksi. Më raf të pika që mu mbarua kafje. Ska gjë mojnën, ne jemi me shërbim, jep janojnë tjetëri. Jo, jo, më raf të pika që s'kam për të gjithë. Pijet këtë nëmë. Të ndajmë. Pijet i pije. Pije. Pije, pije. Mbajet këtë nëmë. Meret këtë nëna, vajzë nënës, nusë nënës, mere. Faleminderit. Ska gjithë këtë nëna. Të të rojnë gjithë, shke e vdekje fashizmit. Vdekje fashizmit. Lirie poplit këtë nëna. Borgjes të fliqur. Kë kërkoni? Maqo, maqo aralambin. Është aty brënda. E kini atje. Ku që di se që kujtojnë? Folu më mirë ti të utë, që tu dalë frika. Qytetar, mos u trëmni. Ne kërkojmë një punonjës të radiostacionit. Oj, s'ka për asgjë, Hesesa! Oj, s'ka sharë, korba unë! Oj, s'ka dhe nas lajmet, Hesesa, unë për djalin, Hesesa! Ej, Bela. Këta janë të çmëmë. Një vanitos i pashemullt. Është gati të shkojnë pushkatim. Vetëm t'i jap pak rëndësi vetës. Psh! Një imbecil komplet. S'ka ndërmën t'a pushkatoj njeri. E mora me men. Një skentila e ka ndruar prej kosh. Gra. Si do që të ndodhë, unë ndërgjegjen e kam të pastër. Kulmi!
E, amore, me gjithë ndërgjegjen tënde. Më zda bëj teatro, borgjes! E s'punosh! Pize vengë, hajde! E mirja me mend që të t'vinit. Unë jam inxhinieri që kërkoni, është detyra imi që t'vi me njerë. Po presim. Një minut. Mirëdita. Urdroni brenda pini një kafe. Faleminderit, nxitojmë. Ashtu? Mirë pafsh. Mirë pafsh. Shkojmë. O, oh, që nga dhe ti, ma që? Sotel Kaliko. Ku? Nuk e di. Janaj Kristo, këtu banon? Si urdhon? Në shpisht? Po, si urdhon? Thuaj të dal. Ani, mos kishë ndonjë punje me të apo? Shko e thire! Si urdhon? Apo mos ka për ndonjë gjë edhe... Ore, do shkosh të atrasështi apo si e ke halit? Ti nisi shpune, unë jam. Po, ju petonë në të parës jelë, po, një copë në punë se diskotekës jam, se jam përzgjera asë njerë me emisionet fashiste, bile kam ajtur qëndrim. Gjithse quhem komentatori bursës, si jam vese një lajmërues i përqindjes fajdeve. Besoj se më kuptoni, zoti partizan. Unë jam një nëpunës fari thjesht, një ndërmjetës, një, si të them, kodosh i paras. Ti më falë, zonjush. A mi legojnë aty? Djetë për mua u shkojnë plumë të tërve. Duhet të mbahemi fort pas njeri tjetrit. Gjithë puna është që mos shpërndahemi si zojtë e korpit.
të merri më i math është po të vi puna të thrasësh për mes shkretirës, ku je? Dhe askush mos përgjigjet. Qo? Mama! Rri! Hajdeni, urdhroni brënda. Tu banon një farmatishi? Aty është, ka 10 ditë që është mbyllur brënda me një rospi. E po qera gjithë të këtil, s'kam parë ndo një heru. Pushti, unë më ka qëka duke kërkuar. Do t'a pushkatoni? Jo, na duhet për tjetër gjë. Aha, kujtova se do t'a pushkatoni, se s'm ka paguar akoma qiran. Kush është? Jemi një patrull partizane, kërkojmë... Matish Baldojmë. Matish Baldojmë! Si është puna? E jam e në radio stacion. Më fali njim në osat vishem. Do të vonohesh? Nuk i dijet. Ke salam në raft. Ke dhe biskota. Hajde marrë, që jemi vonë! Ciao, Lili! Ciao! Hajde, leri lojra, glivis, qenë mirë qenë! Qurrejtje ka në sy. Po ne, që kemi në sy për to? I pat, i marim për të pushkatuar. Lëvizdin të shpëndajm lajmin. Po, duhet të prapim lajmin. Ne kemi një goj dhe një gjupë rënda saj. Me to mund sajojmë fjal. Në fillim që fjala shkruan Bibla. Me sa duket e fundi do të mbetet për sëri fjala. Tu banon? Jo, nuk banon këtu. Do të kontrollojmë. Kontrolloti. Më tregoni lutem shpinë. Me shtetërit! Me shtetërit jeni në shpinë e botës tim bandit! Ju lutem. Fillo kontrollin, mos pyet më. Me shtetërit! Me shtetërit! Me shtetërit! Lere mamën! E janë i mene. Lërko me jërë! Do të shije!
Haide, Leri Loirat. Mai e parmă. Tani e ea mene. Ia! Ia! Un duc se bei comuniste! Mășca! Ia mășca! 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 Ia! Mășca! Mășca! Dima! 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 Ce-am stat, deputat? Eu, i-am punonții de radiostațiune. Aha, de punoi radiostațiune. Siguri. Po ku jeni futur kështu? Kështë të nevojshme që të futeni ka që thell? Noshtë nuk është të nevojshme. Noshtë është me mirë dvemi të paraqitimi atje ku duhet. Po ju e dini se nuk dim as vetë si ku duhet paraqitemi. Mirë mbrëmë. Mirë mbrëmë. Mirë mbrëmë. Mirë mbrëmë. Bërët atje lartë. A u përmbysëm? Po, është e vërtet që u përmbysëm. Po, si do qoftë? E qëfarë si do qoftë? E për si do qoftë mund të bërët vjallë? Mama! Po, qëfarë shpresash në sjellë ti? Oh, jo, jam e lodhur. Unë nuk sjell asnjë shpresë. Unë them vetëm se një urrejtje gjatë, ka prirje të kthehet në dashuri. Pasit na kenë përmbysur, të na kenë poshtruar, të na kenë zhbërë, ata pa pritur do t'i zërë malli për ne. Malli për zotrinë të përmbysur është në natyrën e njeriut. Kur atyre t'u vinë një dëshirë e tilë, kjo do t'jetë shenja e parë që ata do t'kenë marë fundë. Atëherë ne do t'i kthehemi. O, jo, ne vaherë do jemi në varë. Hijet. Hijet tona. Hijet jetë më të qëndrushme se njerëzit. Njërzit e paftuarit bon letë, me armë, me daule, me shkopë, pa provotë të bosh një hije. Atëherë do të ketë ardhur koha jonë. O, Mukadez! Pardon, shoku partizan, shoku partizan, kjo ka qenë spikreja kryesore e lajmeve, e quajnë Miriam. Ajo që në shante? Po. Jo, jo, kjo një muajnë parë dhe do reqen, si që duket më në fund e kuptoj që bëndë e një punë poshtër. E ashtu është, se... Ajo që në shante ishte një tjetër, po... Po ty kusht pyeti? Urdo? Kusht pyeti, thash? Me kam për të tyrë. I gare, me gjithë dhe tyrë në tënde. Si, urdo? Adrian, ti e? Jo, nuk jam Adriani. Jemi patrull partizane. Tu banon Miria Morina? Thash se ishte Adriani. E shkreta. Ka kaq ditë që e pret.
Me kërkuat? Pa. Ju do të vini me ne. Radiostacioni do të hapet përsëri. Si është e mundur? Unë kam folur në njërën tjetër. A mund të flasë përsëri? Ne si dim të gjëra, kemi urdhër të mbledhim gjithë. Një minutë sa të vishem. Hajde, Borgjezi, hajde. Kjo pas kam shumë vegla se mitraliozi sherifit. Shkoj. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Miriam. Ja, këto gjëra s'më pëlqejnë mua, si shpejt filluan nga opera. Ikim, se jemi vonë. Hajde, lëvizni. Qeni ju? Ne jemi plaka. Po ne ishim për vizitë. Po. Pse ka lëvon? Ikni shpejt. Po, po, tani do ikim. Ikim. Tani ikim. I pat? Ata kanë frikë. Po. Ata kanë frikë a ne. Tani do të shpërdajmë lajmin. Nisemi. Nesër do të shihemi përsëri. Trokit një kështu. Tre herë shpejt. Ba, ba, bam. Njëherë letë, bam, kështu pra, bababam, bam, bababam, bam, bababam, bam, bababam, bam, bababam, bam. Sobët, katër veta nuk i gjithë. Hyni në atësallë. Ani do të mërinë edhe dy patrullë të tjera. Do të mërinë të gjithë si zështë. U lodhët. Deke fashit. Gjeri popullit. Dhe ke fashizme? Diri popullit.
të shtabit përgjithshëm partizan, ju emëroheni tani për tani drejtori radiostacionit. Un drejtor. Idhen në një tjetër ato. Un jam komandant partizan. E pra, ju jeni komandant partizan, po, që sot e tutje emëroheni drejtor. Drejtor letë bëhet kusht e doj. Unë zbëhem. Në tratë hidhini unë zbëhem, drejtor. Ti që më busqesh ashtu, pëse zbëhesh vetë? Pa të më urdhëroni, unë do të bëhesh. Ai do të vazhdoj të jetë komisar i radiostacionit. Dhe me thëmë, ai do vazhdoj të jetë me mua. Sigurisht, si gjithmonë. Atëhere, të më lidhim e dhe gjithë e sala kërësore. Drejtori i ri radiostacionit do t'ju mbajë në fjalim. Borgjes. Qesht. Nuk jemi të gjithë, Borgjes. Ju lutem i kontrolloni fjalët. Bukur. Ju kuptova. Në fillim po ju drejtohem borgjesve. Ju i keni shërbyer deri më sot regjimeve të kaluara. Ju keni vjedhur vrerë, kaq e kaq vite. Me një fjalë keni qenë gjuha në përkës e shtetit të vjetër. Që sot e tutje. Me hirë ose me pahirë do të vjeni në shërbim të popullit. Për dy ose tri ditë, kjo radiostacion duhet të flasë. Personeli teknik të filloj nga puna që tani. Të tjere do të rrinë në pritje. Ushqim të merë nga menca partizane. Sabotatorët pushkatohen. Qartë. Ka pytje? Jemi të lidur me pranga sot i drejtorë. Së jam drejtor. Jam komandant i radiostacionit. Zgjidhni pranat. Ti, se që tona pojna pojo? Tona than ti të natë për para mikrofonave. Që të përgë një shtrojmë ato fjallë që kemi thënë të ritani. Bëllë aty. Me një fjallë, do flasim, të risat polcasim, si gjin kallë. Shhtë, bëllë. Bëllë të thafta e gjumë, bëllë. Më thafë që keme të. Zatën, ju. Zatën, ju në parke jemi, që të gjithë. A, edhe jove, kështu në që ujtja e që parë. Në lërë që të flemë dhe shti. Si ordon. Ska hiq, dite natë për para mikrofonave. Do lesojmë lajmet e vjetëra, dhe pas qdo lajmi, do të ime dhe nga një gënjeshtër.
nga një gënjeshtër. Po mjaftë dhe, mjaftë, mjaftë oj qmendur. Dhe tani të dashur dhe juës, po japim një program me gënjeshtër. Me gënjeshtra. Me gënjeshtra. Plaç në vend. Me gënjeshtra. Unë mendoj që në fillim... Unë mendoj që në fillim fare, në vend të hymnit të mbretërisë të vihet hymni flamurit. A, maç na feja dhe ti, i një rangallë e vër një rangallë tjetër. Hymni flamurit nuk është rangallë. Dëgjo këtu ti morën shaqo. Hymni i flamurit nuk është një lloj me hymnin e mbretërisë. Ky ka qenë hymni ynë atëherë kur Shqipëria nuk ishte akoma mbretëri. More vesh, nuk ishte akoma mbretëri. Po ç'ishte atëherë? Ç'ishte? E. Ti shaqo bën ca pyetje që të prish gjakun të prish. Ç'ishte Shqipëria më pyet? Shqipëria ishte edhe pik. Mjaft në punën e hymnit. U vendos. Të vijet. Sherif. Shko pak atje lart. Natë si i thon diskotek. Dhe kërko hymnin e flamurit. Si urdhër. Ku është ajo diskoteka atje lart? Të thras redaktorin e muzikës? Keni nevojë për ndonjë disk? Dua hymnin e flamurit. Më falni, sot e shoku partizan mos kam bërë ndonjë gabim? Apo mos unë të thëni diskjet me muzikë fashiste? Ja tani u anxhiron këtë gjitha. Prit, prit. Në fillim anxhirat plak në himnit flamurit. Pastaj do të merrem me të tjerat. Apo. E shërif, për qëndu një kafe gjikundi? Ti vëm edhe lajmet gjermanisht. I kemi që i kemi robëri, ti shfrytëzojmë. Dakord. Edhe buletinin meteorologjik. Kjo është një gjë fare thjesht. Ndërkohë nga dritarja dhe folk. Dakord. Tjetër? Shoku komandant. Himni. Zoti komandant, radiostacioni mbas një ore mund të jetë gati. Shpejt, të marruat lajmet. Ja tani, shlajmet jetë dhe në kryesorët i marruan. Po ja të shënojmë që nesër batalionit dytë mund të ketë mbrëmi valzimi. Shumë mirë shkruhet. Gati komandant. Ta hapim atëre. S'kemi që presim. Lajmeve. Të vi speakerja. Një minutë. Miriam. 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 O Miriam. Miriam. Miriam.
Qështë? Miriam! Përse më thrasin? O, Miriam! Qështë? Përse më kërkojnë? Si, po hapë një mikrofoni. E jo fletë Tirana, po japim lajmet. Në park. Borgjeze, falë fort! Jo fletë Tirana! Ju flet Tirana. Radiostacioni Tiranës Lirë përfillon transmitimet e tij me val të mesme 275 metra dhe val të shkurtra 60 metra. Shkak Gjermanëve. Flokët e Hamidea nëmit. Jashtë do të shpall një unë flamur të Shqipërisë. Fyre ju ne ka vënë racën shqiptare mi disë racëve të zgjedhur. Në shtu bre nga bëhet qefi. Vërë jo është burë kanuni, ordi. Nga vjen emri Shqipëri? Të gjithë të huajt kur vinë të kne pjusin për prejardhën e fjallës Shqipëri. Si shduke t'i shqeson kjo fjallë, prandaj. Shiko një pamje kurioze. Është regjenca. Ka
katër që rekë mbretër. Pamje apokaliptike, apo jo? Janë po ata të ftuar të përjetshëm. Duket si kur kanë ardhur po tek e njëjta darkë që ka 2000 vjet që ka filluar. 2000 vjet? Po. Që nga koha e darkës së konsullit romak Paulus Emilius, ai ka qenë pushtuesi i parë i Shqipërisë. E di? E di, e di. Darkë shumë vjeçare. Ti e penduar që ka ardhur në darkat e pushtuesve? Doshta. Mos është pak si vonë. Unë nuk kam ardhur kur këtu si i ftuar. Po si? Unë kam ardhur si dëshmitar. Si dëshmitar? Kush do ta besonte këtë? E di që nuk do të ma besoj. Kjo është dhe tragedia. Nuk e besoja që do të rinim kaq të heshtë. Ta mam si kuaj të vjedhur. Si, si. Shtu thonë anë tona, kur njerëzit rinë sus dhe në terë. Sa ftohtë. Vdihja për gjumë. Dremit pak. Jam shtetu tek muri dhe dremit. Dalin qytet do vishë ti? Më prisni pak, sot më thajnë flokët. E sa do presim akoma? Që më mërit e ti. Ajo është vajzë dhe du t'jetë e bukur. Ajo është partizane, jo lasticë. Te uta. Dite prili dy më vjeto dervish o lole. Dite prili dy më vjeto dervish o Vini, mërë, të kërkojmë florit e pasanikve dhe të kolaboracionistve. Ti dira dhe është disa të të kushtre. Apisit e zes, o moja, moja apisit. Ajt, moja apisit e. Një, dy, tre, prova teknike. Një, dy, tre, prova teknike. Radio ajon. A thua do të flasë? Qyta me fjori, qyta me fjori. Ku pa i qoni? Në bandë të shtetit. I pas kanë gjithë. Dasa të teknikët nuk e regullojnë datë. Unë nuk kam besim në asnjërin prej tyre. Ndoshta nesër radio stacioni do të fillojë nga puna. Është diçka me rëndësi kombëtare. Dile më tepër ka rëndësi ndërkombëtare. Na u çlirua prej brigadave heroike të ushtrisë nacional shtrimtare,
të ndihmuara prej popullit të Tiranës, në luftën e përgjakshme rrugë më rrugë, e shtëpi më shtëpi, kundër një armiku të vendosur e të egur, të armatosur me mjetet më moderne, vullneti i hekur të ushtrisë sonë dhe i popullit të Tiranës triumfoi. Gjaku i bijve të popullit ton që ran në këtë betejë për shërimin e kryeqytetit, shkroi një nga faqet më të shkëlqyera të luftës sonë nga dhjetëtare. Lufta jon që shpërtheu e papërkulur u kurorëzua me shërimin e Tiranës. Shpejt do të kurorëzohet edhe me shërimin e gjithë Shqipërisë. Populli heroik i Tiranës që ditit luftoi kaq shtrimërisht gjatë 5 vjetë gjysmë robërie të rënd, do të jetë tash në paralojën për ndërtimin e Shqipërisë sonë të dashur. Ai do të jetë krahu i fuqishëm i pushtetit demokratik të vendit tonë. Roft Shqipëria e lirë demokratike, roft populli heroik shqiptar, roft populli heroik i kryeqytetit të Shqipërisë së re demokratike. Për partizanët e brigadës parë sulmuese, po japim Internacionalen. Mirë ditë, zonjë. Çfarë keni kështu? Asgjë nuk kam. Ash në dhomë, Adriani. Si urdhon, zonjë, ai ishte lart. Përshëndetje shokëve që pushtuan post telegrafën nga shokët dhe shoqet e radiostacionit. Partizanin e batalionit PA, Emil Carën, e kërkojnë në shtab. Mitralieri Sherif Goreni të paraqitet në radiostacion. E kërkon dikush. Ndoshta e fejuara. Më turproj. U shëdish me ndonë kush e ka dëgjuar. E kur si njënë këtë rëmullë. Mos u ta. Pasaj dëgjo këtu, tek ne në qytet ku një vajzë nga smon ideal. Kështu si shka smoj ty të uta, e di shton apo jo? Alo? Unë jam një partizane, shoku komandanti përgjithshëm. Po, ju dëgjoj. Po, më falni shoku komandanti përgjithshëm. Çfarë tha?
qesht. Çka ndodhi? Komandant i përgjithshëm, shoku e në verë. Shoku e në verë vetë? Vetë ai.